Profesor Burhani, jemi me profesor Burhani, një tifoz i madh i Realit të Madridit, i mësuar të bëjmë këtë intervistat përpara El Clasikove. Si ndihet Burhani pas ngushtë në kapë. po tash i ngushtë gjën, ma the herën e kaluar me livadhi i madh në Bernabeu. A di si zoti këtë këshillat nuk të jap, një të mirë një të keq, morëm titullin me Shkëndijën, e se kjo me Shkëndijën është i mblon, gjitha i mblon. Absolutisht, i harrim gjithë gjërat. Kjo që ndodha me Realin, kjo që ndodha nuk e mirë. Nuk e mirë, po të përballojnë edhe këtë. E kështë menduar këtë gjatë 5 ndeshje, 5 humbje në Klasiko. 4 nuk jam keq. Nuk jam? 4 Klasikën. Radhët e humbura. Po. Tani ndodhin këto gjëra. Futbolli ka këto. Tash duke u ngacmuar, pa dashur të bëjmë pak ata. Pa diskutim, vetëm ka Mourinho ka thënë një gjë të madhe, ëh. Hajde. Kur humbën Reali, gjithë bota gëzohet. Kështu që ju keni drejt gëzoheni. Mirë. Ne kemi drejt ta pranojmë humbjen, konsolidohemi një pak si ekip. Edhe verën ta kapim pak më seriozisht. Tani edhe Alonso ja vjen me pak freskime në ekip, mendoj se çdo gjë do vijë në vend vet. Ne nuk kemi panik, pse? A di pse? Se kemi me qipa mbushët atë regalin. Se kemi problem shumë. Edhe pas morëm gjatë 2 vjet, 3 vjet, se kemi nuk e vrasin mendje shumë. Bran, një javë e këndshme, titulli kampion të gjëra të tjera. Shumë falënderit, me shumë kënaqësi. Jo vetë javë titulli kampion. Po, pa diskutim, kishim disa ditë pushim. Ishte një vit i lodhshëm, një vit me stres. Edhe jam shumë i lumtur që e kthyem këtë titull në tetor. Merita është e gjithë futbollistëve. Ne kemi bërë punën tonë edhe jashtë, kemi përkrahur, kemi detyruar të besojnë dhe të shpresojnë se ky titull na takon neve këtë vit. Edhe kemi bërë punën tonë, kemi shpresuar gjithmonë, kemi dhënë më të mirën, edhe mendoj se Shkëndija bindshëm edhe shumë me meritë mori këtë titull, që shpresoj se këtë vuajtje edhe këto ndeshje po publik, ditën e shtunë se e kishim ditën e diell, është ditë jo punë e diella, mirë po të shtunën. Të mundohemi ta mbushim stadionin, ta bëjmë një festë ashtu siç na ka hije.